Edhe 13 persona kanë humbur jetën nga COVID-19 në 24 orët e fundit, derisa janë shënuar edhe 1901 raste të reja të infektuara nga ky virus. Pas klinikës infektive, edhe klinika COVID-2 i kanë mbushur kapacitetet e saj, pasi 93 pacientë infektuar me variantin Delta po trajtohen në këtë klinikë. Profesionistët shëndetësor vazhdojnë të bëjnë thirrje qytetarëve të vaksinohen sa më shpejt. Klinikat COVID janë mbushur plot me pacientë të prekur nga tani më varianti Delta. Në klinikën infektive, si pas ushtruesit të detyrës të drejtorit, Arben Vishaj, aktualisht trajtim po marrin 119 pacientë, ku 110 nga ta janë me oksigenoterapi, ndërkaq me metodën CPAP 4 pacientë dhe një i intubuar. Edhe klinika COVID-2 ka pranuar numër rekord të infektuarve për një kohë shumë të shkurtër, ku brenda javës janë hospitalizuar 93 persona. Menaxheri në këtë klinik, Artan Ahmeti, tha për RTK-n se e krahasuar me valet tjera të pandemis, në valen e re po dominon mosha e mesme. Personave të vjetrëve të janë të vaksinuar, pra kjo ka luajtur rolin e vetë edhe në këtë val. Për këtë arsye, shumica e pacientëve të cilët janë tashti në moshën mesatare dhe moshë më të re, pra janë pacienta të pavaksinuar. Vetëm 4 pacienti kena me 2 doza të vaksinës. Për pacientët ambulantor, pra sindroma gastroenterologjike ka qenë me prekne, te këta është dominante, por edhe herën e kaluar kemi pas pothuajse të njëjtën patologji. Pra sistemi respirator është ai që është më i prekur nga edhe kjo formë e COVID-it. Edhe klinika COVID-2 ka mbushur kapacitetet e saj. E pacientët që po kërkojnë trajtim spitalor po dërgohen në klinikat interne. Ndërkohë, profesionistët shëndetësor vazhdimisht apelojnë të qytetarët të vaksinohen, pasi që si pas tyre, kjo është arma e vetme në luftën me virusin COVID-19. E si pas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, 13 persona humbën jetën si pasojë virusit COVID-19, derisa 1901 rezultuan pozitiv me këtë virus. Nga gjithsej, 10.848 testime të bëra. Po ashtu në vend, brenda 24 orëve janë vaksinuar edhe 21.719 persona, 485.319 me dozën e parë dhe 244.235 me dozën e dytë. Numri total i dozave të administruara në vend ka shkuar në 729.554.